Po ripërsëritet historia, si duket, durt e zgjatura të produksionit atje poshtë tek votat kanë vazhdu mu përzi prap te votat. Unë për momentin nuk muj m'ja faktu dhe me garantu, muj m'ju tregu një foto që po sillet rreth rrotull. Bëhet fjala për këtë foton këtu, ku me dal ka pas Labinoti i ri dhe jo Toni. Personalisht menoj që Toni e kish mujt edhe Kushtrimin, pavarësisht se më pëlqen Kushtrimi, e kish mujt edhe Kushtrimin, edhe Labinotin e ri, edhe s'u kon rajnit jina me dal. Absolut hiq. Nesër, gjatë ditës, i bje sot, gjatë ditës e pas ka kaluar 12, datës 21, ko me bo çmos që me nxjerr faktet e tjera, por një gjë është pak, po e sigurt, nuk ka qenë Toni më pak i votuari.